Qyra vlasë, vetëm komunista në kanë ardhë. Ashtu, ha? Shpesën këtë ty e kemi. Mirë se u gje. Ju kanë ardhë për t'ju vënë taksat, për t'ju rritë taksat, për t'ju vënë gjobat. Në fyt, lagu. Po ju a eqim lagu nga fyti. Inshallah, shpesojmë. Pak, do t'a eqim duar tuaj me 25 prill, duke votu numri 9. Votën e ke morë për herë, të shiqovim zgjidhjen. Zgjidhjet i kemi. Zgjidhjet më konkrete i kemi për ju. Se jeni shtylla kurrizore e ekonomisë. Të shohim kjo, mos të mbetet ke fjalët. Ke fjalët kanë ngel gata që vinë me premtime. Po mja, të dimi. Ne vinë me plane, ne vinë me ekspert. Gatshëm për të marrë barrën e përgjegjësisë që t'u ndihmojmë. Shpresoj. Gjithë bashkë 25. Falem. Ju shih si hasam ti di herë. Si, ai je mirë. Ai je i fortë. Na sot kena dyrëm, kena tëna të zezat. Ne sot do jemi të gjithë më mirë. Për zot, ne do e largojmë atë. Ai do humb Shqipëria do fitoj. Pash zot, dy se dashkuisja kena pa hart. Unë flas drejt. Me 25 prill, me 25 prill do ja shohim majë. Duhet të dalë gjithë me vota. Falënderoj nga zemra. I heqim këto që na kanë ardhur mund këtu. Nuk durohen më. Nuk durohen. Padrejtësit, vuajtjet. Gjithçka që kanë sjellë ato 8 vite. Presim, zhgënjimi, premtimet e pambajtura. Presim 25 prillin. Gjithë bashkë. Patjetër, që në mëngjes. Faleminderit nga zemra. Faleminderit. Gëzohem shumë. Ah, me profesor Plasarin, gëzohem shumë. Faleminderit. Faleminderit. Me 25 prill, numri 9. Edhe trishtu mos ikësh, ëh? Mos të emigrosh, sigurisht. Ka pas mundësi të emigroj, po do pres 25 prillin, tha. 25 prillit do jetë dita ku do të fillojmë ta mbyllim atë plakë madhe. Po ne zbras Tiranën dhe gjithë Shqipërinë. Do pas si vendi. Mirë se djej. Mund të thej mirë janë. Faleminderit. Si je? A je mirë? Bukuri. Po kripën sa bukuri kisha vulla. Si? Apo po kripën apo piperi, çka kisha vulla ditën? Kripën thotë sa bukuri kishte gatimi. Ah, piper, piper. Piper, piper. Po t'ia kisha vulla aty piperi. Ej, dogji, dogji, edhe pa javë, po. Faleminderit që t'kam. Si e ka lënë? Si e ke familje? Mirë. Faleminderit shumë. Faleminderit. Faleminderit nga zemra. Je një shtet. Faleminderit. Vetëm vetë diçka. Mbroni pronën e Tiranës. Jam Tiranës dhe në Babatet. Edi. Ke ardhë ke ajo ke cirku. Po. Aty është bën një pjesë tregu. Po. Në Shqipëri. Po mbret. Ju lutem shumë ta hapni aty se aty një pjellë krimit me një sepë me shkrim dhe me plan që pronarëve t'ju japim atë që 30 vjet ju e kanë mohu padrejtisht. Edhe ne duke marrë përsipër edhe peshën tonë fajt për ato që s'jan bënë të kaluara. Ne jemi një dinasti që në Turqis e ke të gjitha votat. Faleminderit nga zemra dhe nuk do t'ju zhgënjej. Faleminderit shumë.